Se më fak më vjen keq më shumë, se më kujtohet një herë nëzori një këngë këj këngëtar i famshëm Drake dhe vuri një flamur të Shqipërisë mbi shpinë. Çfarë tha atje për çunat dhe vajzat shqiptare dhe vuj gjithë rjetit, ta postonin, ta nxirinin në story, domethënë u mbush Instagrami, Facebooku, çdo gjë u mbush me postet e Drake që kishte nxirin flamur shqiptar dhe të gjithë që flisnin dhe nuk e dinin se për çfarë flisnin. Është ky përvjetor një heroj kombëtar që të gjithë dim se çfarë impakti dhe rëndësie ka për vendin ton dhe në fund fundit, të paktën ai profili i modest nuk gjeta as edhe një postim apo as edhe diçka që të flitej për Skënderbeun. Dhe kjo është për ta. Ndoshta edhe jo vetëm nëse duam ta bëjmë pak më afër rrjeteve sociale apo pak më afër historive të cilat vinë tek të rinjt ose përqasen tek të rinjt, unë mendoj që ka shumë libra të cilat janë shkruar për Gjergj Kastrioti Skënderbeun. Si njeri, si përtej atij strategut që ne kemi lexuar shpesh në librat e historisë, mund ta njohim atë. Pra ka libra të cilat na flasin edhe për jetën e tij shoqërore dhe për jetën e tij sociale. Ndoshta fragmente të këtij lloji, të gjitha institucionet, ndoshta arkivi i shtetit, po unë them detyra kryesore do duhet kishte që në Akademisë së Shkencave fillimisht, e cila trumbeton që po rishkruan historinë e shqiptarëve, po ndërkohë nuk ka asnjë aktivitet. Po Ministrisë së Kulturës vendot faj tani që u shkri bashkë me këto të tjera. Nuk di të them, po institucionet kombëtare gjithsesi mbeten institucione kombëtare. Krisi dhe unë mendoj që pavarësisht se është shkrirë Ministria e Kulturës, institucionet që mbajnë termin kombëtar, siç është Muzeu Historik Kombëtar, Galeria e Arteve që nuk ekziston. Është një panajër i vogël, një diçka, një ekspozitë. Muzeu Historik i Arteve që ishte gati në ekzistencë Akademia e Shkencave. Akademia e Shkencave mbi të gjitha, njëherë ta them. Mbi të gjitha, unë besoj që me këtë rishkrimin e historisë do duhet të lidhte dhe të risillte detaje nga jeta e herojt ton kombëtar apo elementë të vegjël të cilët na bënin neve të kthenim sy drejt këtij projekti të akademisë. Po gjithmonë e ngurtë akademia do doja unë personalisht, do doja që akademia të kishte bërë diçka, vetëm mos kaloj me ato aktivitetin që në fakt ishte i kryegjyshatës së Bektashinëve dhe nuk ishte akademisë.